Mirë po ajo që më han nga brenda dhe më vjen turp t'ja them është se që atëherë ralloj marrëdhëniet intime. Kur nuk bente vaki që në të rinim një javë pa fjetur bashk, tani gati na kap muaj pa fjetur bashk. Përshëndetje histori të jetës. Ju shikoj çdo postim e çdo histori që nga njëherë na bën të qajm. Jam një djalë nga Shqipëria, jetoj në Evropë për 7 vjet mirë. Kam 4 fëmijë. 3 vjet e para që kemi ardhur në Evropë kam punu shumë, lloj-lloj punesh në ndërtim, pastaj mbas 3 viteve nuk punoja shumë. Punoja me ditë, me shumë pa punë se me punë. U dorëzova se të mbashin leket ose t'i vononin edhe me humbi vullneti. Pastaj gjeti nusja punë në një qytet tjetër, gati 40 minuta me autobus. Pastron të shtepia, nga një herë e coja unë me makine se bleva një makin jo të shtrejte, por sa për familje. Mirë, por që kur filloj nusja të punoj, si kur filloj të fliste më shumë, gjente arsye të bënim fjalë në sy të femive, një gjë që nuk më pelqen. Kemi që kemi ne si cift, fëmijet nuk duhet të dëgjojnë që kemi në. E pysja ca bere me ke ishe, për çdo gjë i thoja ki kujdes. Edhe jam pak edhe gjelos, por jo i tepert, mirë po ajo që më han nga brenda dhe më vjen turp t'ja them është se që atëherë ralloj marrëdhëniet intime. Kur nuk bente vaki që në të rinim një javë pa fjetur bashk, tani gati na kap muaj pa fjetur bashk. Unë e pres për natë, them do jetë lodh në punë, ndoshta do cohet me vonë. Më kap mëngjesi ajo as që zdon t'ja di fare. Kam dyshim, por deri tani nuk e kam parë që më tradhton se e kam ndjek, por prap dyshimin e kam. Nuk di mos kanë të bëjnë vitet, por nuk jemi shumë të vjetër, 37 me 38 jemi, por kemi 18 vite bashke. Unë nuk dua ta prish familjen se ka gra e burra sa të dush, por çfarë kanë fëmit? Nuk di, ca mendimi me jepni, jam i stresuar mos ndoshta nga që punon edhe si duket vetja, apo s'kan ndjenja për mua, apo kanë të bëjnë vitet që kemi shumë bashkë. Nuk e di. Ju lutem anonim, respekte. Natën e mirë dhe falni dashuri burrave dhe burrat grave. Një jetë kemi, një ditë do japim dhogari.